Me të kaluar kufirin, që për 50 vite ka qenë i mbyllur për ne, pushon së rrahuri zemra e të riut Sherefet Ramiz Haxhillarit. Këtë të ri do t'a varrosin në rrethin e Kuksit, ndoshta një ditë do t'a rivarrosin në Struzhe. Struzhanët, si dhe mbar Kosova, për 3 muaj me radhë do të qëndrojnë në shtetin am Shqipëri. Atje do t'i presin vëllezërit, shqiptar, do t'u hapin zemrat, do t'u mundësojnë që ditët e kaluara në Shqipëri t'u duken sa më të lehta. Pas 3 muajve, erdhi koha kur struzhanët do të kthehen në Struzhe dhe do të shohin një Kosovë të lirë e të banuar vetëm me shqiptarë, sepse serbët shkuan në theqafje. Kur erdhën struzhanët në fshat, panë shtëpi të djegura pjesërisht dhe tërësisht, ja siç thonë pronarët e shtëpive. Unë qohëm të sunë Pireci, për ndryshe kjo kërë i makina është e jemja. E kum pas që tu në garaj kum pas. Për këtu i kanë qita dhe kanë marrë, afër 1000 kilometra i kanë bëha për rrugë. Edhe ma kanë qua atje ka shtëpia Malorva, aty kanë rëkullu me një rrugë të keqe aty. E ka zënë me një drunë malë atje dhe që aty e kum gjithë. I plaçkitët, që po shie. Këto gumët unë e kum vu, më s'ndaj. Shtëpia jeme për ndryshe kjo dhoma është e fjetjes, ka pas stermo, ka pas kreveta, ka pas orëndisht bek, këtu kemi jetu më shumë. Tash, sikur që po shihet është e djegnë e deformume. Krejtësisht që ana morit më ka thënë të largohet këtë hiqet, se nuk ka sigurisë dhe nalë ploqa ka krisën. Kjo dhoma thë njëjtën, këtu kemi fjetë, dhe këtu dy dhomat kemi shfrytzuar për fjetje. Për ndryshe 45 vjet më punu për çështë shtëpi, tash ja po shire që shumë ka bonë, të gjitha e ndjekë këtu që ka pasën, edhe monet e deformuar kretë, do të me i riparuar. Do të gjitha, pegjerë të dyrë do të djekën e kreta, pashtu edhe banja është të djekën e tërsisht. E shkatrume, sikur që po shire kemi regullo, kemi lapa, kemi dërtu, ka qenë këtu shumë e zedë, shumë e deformuar ka qenë. Kjo është vija babës tem, Mazlan Pirecit. Ku pasur 8 dhoma. Kjo dhoma ka pasur shpëret, televizor, radion, pas të këtë pija, me shilte u kolla. Shumë, e kemi pas që... Shumë dëmë në ka bërë. Qërë lë tjetë, kretë kjo të tje djegna, është shpera. Po që ishin të djegura shtëpit, ordhia serbe edhe i kishte plaçkitur ato. Pakës më tutje do të vrejt xhamia e djegur nga brenda, me gjithë inventarin që ka pasur, e bërë shkrumb e hi. Ndërsa qëllim mbi qëllimet kishte qenë rrënimi dhe djegja e shkollës tërësisht. Shkollën e kishin djegur njerëzit që nuk e duan një shkollë shqipe. Ndërtimi këtij objekti kishte filluar diku në vitet e 50-ta. Këtë shkollë e kishin ndërtuar njerëzit me shpinën e tyre, duke bartur ujë. Nga kjo shkollë kanë dalë mësues, doktor e inxhinier. Nga kjo shkollë doli i shkolluar edhe drejtori Anif Muji. Më 8 korrik 1999 u bë rivarrimi i drejtorit dhe i mësuesit Anif Ali Muji.
Në këtë ceremoni do të marrin pjesë shumë pjesëtarë të strukturave shoqërore politike. Do të marrin pjesë ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Do të marrin pjesë nxënësit e këtij fshati. Do të marrin pjesë arsimtarët, profesorët dhe këshilltarët pedagogjik të Prizrenit. Arkivolli i tij do të mbështillet me flamurin ton kombëtar. Me një fjali mund të përkufizohet të tëra. Vetëm njerëzit e mëdhenj varrosen në këtë mënyrë. Në vazhdim u mbajt mbledhja komemorative në të cilën foli bashkëpunëtori dhe kolegu i punës, mësuesi Ramit Pireci. Ai foli për jetën dhe veprën e kolegut të tij. Në këtë mbledhje i u bë kërkesë Këshillit Komunal të Arsimit, të cilit ndër të tjera u tha: Shkollën e këtij fshati ta emroj me emrin e dëshmorit Anif Muji. Puna dhe vepra e Anifit do të jetë frymëzim dhe për të ardhmen lavdi qoftë. Rrugës deri në vendin ku do të pushoj përjetshëm trupi krenar i drejtor Anifit do ta shoqërojnë krenarisht që e patën mësues, do ta shoqërojnë ballëlar punëtorët e arsimit që e patën kolegë, do ta shoqëroj i mbar fshati që e patën lider. Me të arritur në sallatash u krye ceremoniali motor nga ana e hoxhës. Allahu Ekber. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Rida lillahi l-Fatiha. Për herë të fundit nga i ndjerit do të ndahen strukturat e ndryshme shoqërore politike. Nga ai i pari do të ndahet në emër të Këshillit Komunal për Arsim të Komunës së Prizrenit dhe në emër të Kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, dega në Prizren, zoti Met Shatri, i cili tha: Në fund të gjershorit të këtij viti, në Këshillin Komunal të Arsimit në Prizren, u mbajt mbledhja e parë konsultative me drejtor të shkollave fillore dhe të mesme në dritën e bardhë të rrezëve të lirisë. Por një karrik mbeti e zbrast në sallën e mbledhjeve. Një emër mbeti pa firmosje në listën e nënshkrimeve të pjesëmarrësve. Ishte ky arsimtari dhe drejtori shembullor Anif Ali Muji. Anif Muji është vrarë sepse ishte shqiptar, sepse ishte drejtori i shkollës shqipe. Ai ishte shumë i ri për të vdekur tani, por vdekja ja punoi tepër padrejtësisht Anif Mujit. Ne besojmë se vdekja nuk do t'jetë fjala e tij e fundit. Fjalin përmortor në këtë ceremonial do të mbaj edhe përfaqësuesja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Zënjushe Bajrame Tafallari. Të nderuar familjar dhe gjithë pjesëmarrës, në emër të ushtrisë sonë çlirimtare, por edhe në emër të brigadës 125, shprehim ngushëllimet më të sinqerta për drejtorin e shkollës sonë, që dha një kontribut në çdo aspekt. Edhe atëherë kur ushtria jon e lavdishme kërkoi ndihmë nga fshati ynë, Hanifi ishte ai që na dha fjalën se në çdo aspekt do të na ndihmonte. Dhe vërtet ashtu ndodhi. Ushtria jon u kalit nga ky popull. Edhe fshati ynë dha bijt dhe bijat më të mira të kombit. Ceremonialin përmortor do ta bëj edhe më madhështor pjesëmarrja dhe fjala e zotit Faridin Tafallarit, luftëtarit të palodhur të çështjes madhore kombëtare, të cilin drejtuesi i këtij ceremoniali përmortor, zoti Selman Pireci, e paraqet kështu. Dërsa në fund, në emër të bashkëfshatarëve struzjan dhe në emër të gjithë të pranueshme, kemi nderin që kemi prezent luftëtarin e palodhur të çështjes kombëtare, dëshmorin e gjallë, bashkëpunëtorin më të ngushtë të heronjëve kombëtar, vëllezërve Gërvalla dhe Kadrizeka, bashkëfshatarin Faridin Tafallarin. Urdhroni zoti Faridin. Motra e vëllezër,
shok e miq, bashkëshatar të mi, e dashur e çmuar, kjo toka jon, vendi ynë, e shtrenjta e çmuara Kosova martire, në natyrë të bukur e në pasuri të përplot. Një gjë e tillë si shpëtoi syrit të pushtuesit, qysh në kohrat e hershme, e lakmuar nga romakët, por se morën dot. Se Iliria pati djemt e vajza trime që mbajtën me gjakun e tyre, e lakmuan turqit për 500 vjet, me radhë, vran, pren, por prap se morën. Pastaj erdhën slavët, me dinakri dhe tradhtit e tyre pas shpine. E këta nuk na ndan një shekull të tërë. Herë si miq mashtrues, e herë armiq. Luftuam me shekuj të tërë. Lufta na ishte miku i vetëm që ne njihnim. 20 vite me radhë tek punoja me përkushtim për lirin e vendit, e mendoja kthimin tim në një qast hareje në një gzim, dhe ja u ktheva. Në rastin tuaj, në fshatin tim, në një moment edhe më të rëndësishëm se hareja e gzimi. Në historinë e popullit ton, në një pjesë të saj, të lavdishme u shkrue, edhe emri i fshatit ton me emrin e dëshmorit Anif Muja. I përjetën qoftë kujtimi i dëshmorit dhe i gjithë dëshmorëve që ranë për lirinë e Kosovës dhe sot lirinë e kemi. Faleminderit. Ju falenderoj zoti Faridin. Patëm nderin edhe patëm rastin që ta shohim edhe fizikisht, sidomos gjeneratat e reja që nuk kanë pas rast ta njohin, përndryshe punëtori pa lodhur, edhe autori 2 librave, do të thënë për çështje kombëtare, zoti Faridin Tafallari. Ju falenderit edhe një herë shumë. Kështu përfunduan fjalimet prekëse në këtë ceremonial, për të vazhduar rrugën me kufomën e tij drejt varrit të hapur, ku do të pushoj trupi i tij i pajet, përkundër dëshirës së plak që kishte i ndjeri për të përjetuar edhe ai çlirimin e Kosovës. Kështu Serbia e vrau Anifin, por ajo kur nuk mund të vras idealin e pastër që në zemër e kishte. Prandaj fëmijët e tij, të cilët shumë i deshi, Teuta, Eduardi dhe Agnesa, gjithmonë krenar dhe ballë lartë do t'i sjellin lule të freskëta mbi varrin e babait të tyre. I qoftë i lehtë dheu i Kosovës së lirë. Edhe pse me pikëllim të madh përballohen dhimbjet për rënien e dëshmorëve, jeta do të kthehet në rrjedha normale. Kështu që tani në Struzhe janë kthyer afro 40 familje. Derisa pritet të kthehen të tjerë, familjet e Skënder Tafallarit dhe Dursim Haxhillarit presin me padurim lirimin e të bijve Ferit Tafallarit, respektivisht Elez Haxhillarit, nga burgjet monstruoze serbe. Feritin 35 vjeçar, policia serbe e arreston me 16 gusht 1998 në Prizren dhe i cakton paraburgim për 60 ditëve, për ta dënuar në ndërkohë me 2 vjet burgim për terrorizëm. Fillimisht mbahet në burgun e Lipjanit, pastaj në atë të Nishit, ndërsa tani ndodhet në burgun e Požarevcit. Ndërsa Elezi 20 vjeçar, me të arritur në Kukës, edhe ky si shumë struzjanë të tjerë, do të bashkohet në radhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, në Kalimash. Në luftën e famshme të Koshares, si ushtar i brigadës 138, do të zihet rob nga forcat serbe, për të dënuar urgjentisht me 20 vjet burg, të cilat i vuan në burgun e Nishit, për të kaluar në burgun e Beogradit, ku ende gjendet. Ndërsa presim lirimin e këtyre, 2 të rinjve, struzjan, si dhe të gjithë të burgosëve të tjerë shqiptar nga kazamatet serbe, jeta në Struzhe dal po normalizohet.
Struzianët marrin ndihma të mjaftueshme nga KFOR-i. Madje edhe vetë gjermanët janë të befasuar me vullnetin e fortë që kanë treguar struzianët për të vazhduar jetën në fshat, sepse sipas vlerësimit të tyre, Struzja është fshati më i dëmtuar në Prizrenin me rrethim. Fëmijët dalin për të luajtur në vendin e quajtur Vij, të gëzuar. Buzagaz, plot vullnet e shëndever në shpirtrat e tyre të njomë. Nga sytë e tyre të vegjël vërehet gëzimi, se edhe ata, si të gjithë moshatarët e tjerë, din të çmojnë lirin. Burrat po e rindërtojnë me krahun dhe me vullnetin e tyre të pashoq një struzhe të re, edhe më të bukur në të cilën e shohin perspektivën e tyre. Gratë magjet e tyre po e gatuajnë bukën e tyre të bardhë dhe natyrisht në hijen e lirisë.